Alo, si jeni? Agron Shehaj jam. Shumë. Jemi si familje me ty. Mbështes plotësisht. Na jena me socialiste. Alo, Shabane, si je? Mirë. Agron Shehaj jam, si ja kalon? Falenderoj për këtë telefonat. Ta tham një gjë me gjithë shpirt, se me që më ke telefonu dhe ti, Aha. për një atë zotë që janë që jo, vota ime normal që do ishte për ty halli erë se kam ndajën se unë votoj në Partinë Demokratike, se mos kishte që ndaja pashat madhin zot për këtë qiell e kisha pas për ty që të votë. Po ta tham shpirtërore. E kuptoj. Për qa shok mi e di se e ke votën e sigurt me. Përshëndetje, unë jam Agron Shehaj. Si jeni? Mirë, të uroj suksese në votime. Faleminderit, faleminderit. Inshallah do marrësh mandate shumë. Po me ndihmën tënde edhe mund t'i marrim dhe do i marrim. Ju do na mbështesni? Sigurisht. Faleminderit për telefonatën. Të uroj suksese. Faleminderit, miru, mirupafshim, mirupafshim. Alo, Alo, si jeni? mirë, si jeni ju? Mirë, unë jam Agron Shehaj. Kush ma ka quar një mesazh më duket? Unë ta kam çuar mesazhin, po tani po marr dhe në telefon, sepse dua të kërkoj mbështetjen tuaj, sepse është shumë e rëndësishme që në datën 11 të votojmë për ndryshimin. Po pa tjetër, atë po presim edhe ne. Si do ta ndryshojmë? Ta heqim këtë regjim që kemi. Dakor, po me vota man. Është shumë e rëndësishme. Po, pa votë nuk bëhen qamë. Numri 10 Agron Shehaj Partia Mundësia. Atë do bëj. Numri 10, Partia Mundësia. Agron Shehaj jam, si ja kalon? O, si jeni? Mirë, çka ke bërë ti? Mirë ke qenë? Si po shkon fushata? Mirë, mirë, jam me fushat, tash të bëj ndonjë telefonat edhe vet. E thënë drejtë i pari që e bën të, e të uroj shumë suksese. Shumë faleminderit. Faleminderit për ty. Alo? Përshëndetje, si jeni zonjë? Mirë, mirë, ju. Mirë, mirë. Agron Shehaj jam. Ju telefonoj për të kërkuar mbështetjen tuaj, zonjë. Na jena me socialiste. Jeni socialist? Po. Po mua më njini? Unë nuk njeh, bëj gjatë njeh, kur vi një se mbaj. Mirë. Ju falenderoj shumë, zonjë. Unë të falenderoj ty e miru pafshim. Miru pafshim, gjithë mira. Agron Shehaj jam, si ja kalon? O, të përshëndes Agron. Të mora për të kërkuar mbështetjen për zgjedhjet për 11 maj. Ty me gjithë dëshirën e shpirtit të mbështes plotësisht. Faleminderit. Me ty s'kam fjalë, për këta tjerë kam urrejtje më të madhe me të dy kokët e mëdha. Si jeni mirë? Mirë, Agron Shehaj jam. Si ja kaloni? mirë faleminderit. Ju mora thjesht për të kërkuar mbështetjen tuaj. Pa tjetër, as mos kemi rak fare për Zotin. Shumë faleminderit, shumë shumë faleminderit. Shumë. Jemi si familje me ty. Shumë faleminderit. Do Zoti e fiton ti, me ty. Shumë faleminderit.